televizionit të ojë. Në tregu pak për ato momente, ato dit, as pak normale duhet thënë, dhe aq më tepër nga një televizion që kontrolloj tërësisht nga regjimi. Absolutisht po. Për fatin e mirë, ju keni qenë dhe pjesë dikur ati televizioni dhe e keni informacione dhe e dini shumë mirë se si është punuar, do përthënë duke qenë televizioni vetëm. Ishte një televizion që ishte, si me thënë, në dritë në shtyri të shtetit, por dhe të popullit. Do përthënë ishte vetëm televizion. Ajo ka ishte një ditë për informacionin as normale, po ishte edhe një ditë anormale. Në kupimin sepse situatët kishin percipituar, do thotë, ditën që ka ndodhur ngjarja, kishte kohë që televizioni ishte në shumë pozicion të vështirë për shkak sepse si gjithë shoqëria absolutisht po dinte nga absolutisht si gjithë shoqëria dhe për hir të vërtetës në aspektin e punës informacioni ishte një ditë e zakonshme, domethënë u ndan punët, do të caktuan 6 grupe që duhet të shkonin në shesh për ta bërë këtë punë. Në shesh do ndodhte diçka. Kishit domethënë kishte kohë që zgjente, realisht kishte kohë që zgjente. Mirë po, të qenurit në informacion të kryon mundësin të zhvillon gjithë shisat. Do të thotë, në fund fundi duhet t'jeshe vetë personi, sepse kryon situata të, në momentet caktuara situata që nuk përcaktoheshin nga zyra atje. Fakti është në rastin konkret. Unë kisha marrë për të bërë një tjetër kronikë atje, me kolegin tim Amali Dhamon, një që unë gjerë rastin dhe ta falenderoj për seriozitetin dhe profesionalizmin, që një grup tjerë që kishe informacionin atë kohë. E në saktuar një aktivitet ke Pallati Kulturës. Po duke qenë që nuk ishte lidhje fare me çfarë do të thotë. Fare, absolutisht. Ishte biles ishte një ekspozit pikturë për koincidencë dhe për posa asaj që edhe një aktivitet tjetër që shkruar Komiteti Musliman Shqiptar në atë kohë do të shkonte Berisha. Mirë po kishte ditë që Tirana zgjente. Domethënë zgjente e para një në popull. Domethënë që diskutohej që do rrëzohej zbusi, po që ta dinte kush se do rrëzohej atë ditë, besoj që jo. Sepse do ishin gjithë aty. Dhe fakti është që mbas që mbarova aktivitetin, i cili ishte në orën 9, në diskutim me Amalin i thashë di që pikti i thashë ka ditë që po zgjen kjo punë. Nuk dija që ishin ndar grupet për të vajtur në shesh, por sepse nuk ndodhen atje këtu nuk arrita ta kuptoja. Unë pra sjell të ndryshme. Edhe në katin e tretë të Pallatit të Kulturës ka qenë një kafe e madhe dikur. I thash Amalis, mas i dhash materialin se në atë kohë gjyrosh me film, ju e dini shumë mirë Smeralda, gjyrosh me negativ, që e vërshison të akome më shumë. Nuk është në luksin e sotëm, që digitalizimi, elektronika, të kryon shumë favore, që të punosh sa të duash, pa të kishim të racionuar materialin e filmit. Se mbaron të filmi edhe. Mbaron aktiviteti, e oj që filmi edhe shë Amalis, edhe Amalia u njësë për në televizion, se vërshon të materialin për pas pasaj që situatat ishin pa këndshme, me thënë të shumë të vështira. Dhe nuk dije se çfarë do të ndodhte. Biles për unë për minimizojnë qikë, për situata ishe shumë e vështirë. Dhe kur kam hyrë aty në katin e të Pallatit Kulturës, iniciativën e mora vetë, asëm të asë kush, asë për shkak të shqisave, për shkak të ndjeshmërisë, për shkak, sepse jetojnë tjera dhe dija se që pëzgjende. E zura pozicionet të ke Pallatit Kulturës. Mje po, edhe pozicion ishe shumë e vështirë. Dhe kur hyra brënda gjeta, besoj të ishe nja 300 veta, kam thënë dhe herë tjetër. Sala plot e për plot. Po aty kisha edhe përzjere, kisha edhe njerëz popull, por natyrisht shteti kisha informacionin që do ndodhte kjo situatë. Dhe po them besoj që duhet kisha plot dhe nga strukturat e shtetit. Domethënë punonjës të gardës, sigurimi i shtetit që ishte aktiv, me thënë të drejtën. Dhe u pozicionova në parvazin e pengjereve të lokalit. Mirë po, ato parvazet kanë qenë me skorevola të larta, kështu dhe u hap kompleta. Unë hipa sipër aty dhe i rrethuar ka një turm që asë vetë nuk kuptoja se kush ishin. Një pjesë më njënin, një pjesë nuk më njënin fare, me siguri që ishin të ardhë dhe nga rrethet. Edhe fillova atje, mirë po aparatin e kisha me film. Kjo pra pozicion shumë i vështirë, pozicion i vështirë, teknika s'ma kryon të luksin e madh, që të punoja dhe të bëja çat mundi atje. Dhe isha i ditura të racionoja. Do më thonë emocionit, se qa pëndothe, emocionit për të bërë, për të realizuar detyrën, që i vura vetës, i vura vetës detyrë. S'ma kishe një, do më s'ma dha një detyrë.